Fushata e rivlerësimit të pronave pritet marr vuljen e parlamentit në muajin tetor, ndërsa norma tatimore për cilën ka propozime të ndryshme në parim ka marr dakordsinë e majorancës për të qenë 5%. Sipas analizave të shtuara të qeverisë, konsiderohet që ka një interes edhe me masën 5% për cilën kemi rënë dakord parimisht. Po thash që ka është nisëm deputeti, ka opinion qeverie, po ka dhe po themi propozime të deputetëve të tjerë. Dhe në këtë debat kemi konkluduar që do të ishte përshtatshme 5%. Nisma e rivlerësimit erdhi si një propozim i deputetes Blerina Gjulameti në pranverën e këtij viti, por kreu i Komisionit të Ekonomisë Eduard Shalci sqaroi arsyet pse ende nisma nuk është miratuar. Kësaj here, rivlerësimi do duhet të shoqërohej edhe me hartën e pasurive. Nuk do të mund të ishte korrekte miratimi i rivlerësimit, pra dhënia e një afati tjetër për t'i vërsuar pronat, nëse nuk do të kishim edhe një hartëzim të ri me çmimet e referencës. Paralelisht me këtë fakt, ka dhe një tjetër arsye pse fushata nuk po miratohet. Pritet që referencat edhe në Tiranë për disa zona të korrigjohen, ku parashikohet që në disa zona të rriten e në disa të ulen. Për zonat të caktuara, ka disa sugjerime, ka disa vërejtje që do duhet të rishikohet, sepse nuk është dhe nuk gjykohet që çmimi i referencës i përputhet realitetit. Ka publikimi i nismës së majorancës për të ofruar rivlerësim pronash me një tatim të reduktuar, tregu ka psuar stagnacion. Qytetarët dhe bizneset kanë frenuar shitjet. Ata presin fushatën nga e cila kursejnë para për shkak të normës së reduktuar të tatimit.